Ju përshëndes nderuar shikues në lajmet e mesditës këtu në Top Channel. Në bulevardin Dëshmorët e Kombit, siç është bërë tradit, po përkujtohen viktimat e 21 janarit. Sot në 9 dhjetorin e kësaj ngjarjeje të afërmit e viktimave shkuan sërish në bulevard aty ku u qelluan me armë 4 protestuesit që humbën jetën dhe vendosën lule. Lidhemi me gazetarin Muhamet Veliu. Përshëndetje Muhamet, jemi tani 9 vite pas asaj ngjarje dhe sërish drejtësia nuk është vendosur. Ardi të përshëndes. Gjatë kohës kur Partia Socialiste ishte në opozit, nuk kanë munguar deklaratat, madje edhe veti pari socialistëve, Edi Rama ka deklaruar se kur ata do të vinin në pushtet do ta zbardhin 21 janari, se kush ishin urdhëruesit, pra për të vënë përpara përgjegjësisë urdhëruesit e këtij krimi, të cilin ata socialistët e quajnë një krim shtetëror. Kanë kaluar 6 vite nga koha kur Partia Socialiste ka marrë drejtimin e vendit dhe gjatë kësaj periudhe kohore socialistët kanë patur në detyrë 3 ministra të brendshëm, të cilët në asnjë rast nuk kanë iniciuar një hetim të ri për mbledhjen e provave se kush ishin urdhëruesit e gardistëve të cilët hapën zjarr në 21 janar duke marrë jetën 4 protestuesve. Për këtë krim ka vetëm 2 të dënuar. Ata janë Andrea Prendi, ish komandanti Gardës Republikës i dënuar me 1 vit burg, dhe gardisti Agim Lupo, i cili dënua me 3 vite burg. Gjatë ditës sotme unë kam biseduar me familjarët e 4 viktimave të 21 janarit, të cilët kanë shprehur se ata tashmë e kanë humbur besimin tek drejtësia shqiptare për të vënë përpara drejtësisë urdhëruesit e vrasjeve të familjarëve të tyre, dhe për këtë ata kanë vetëm një shpresë, Strasburgun, ku edhe kanë dërguar çështje. Falenderoj Muhamet Veliu live nga bulevardi Dëshmorët e Kombit këtu në kryeqytet. Në Zenelaj, pranë Gjirokastrës, në vendlindjen e njërit prej të vrarëve të 21 janarit, Ziverve Izaj, familjarë dhe miq u mblodhën në një ceremoni përkujtimore. Lidhemi me gazetaren Kristina Fidhi. Përshëndetje Kristina, linja për ty. Përshëndetje Ardi, siç e thatë edhe ju, edhe në Gjirokastër në fshatin Zenelaj u përkujtua në një ceremoni të thjeshtë Ziverve Izi, një prej 4 të rënëve të 21 janarit. Në këtë ceremoni ka pasur miq të tij, bashkëprotestues, familjar të afërm, por edhe autoritete vendore. Njëri prej bashkëprotestuesve në këtë protesti ka kërkuar drejtësisë nga kjo ceremoni përkujtimore se Ziverve Izi ishte duke protestuar krah tij me duar në xhep, ai pa armatosur, dhe ende familjarët dhe miqtë sipas tij presin që drejtësia të vendoset në vend, sepse ende sipas tij nuk ka drejtësi. Familjarët të tij, mbesa e të vrarit, i ka kujtuar sërish drejtësisht se vetëm statusi i dëshmorit ka qenë një kompensim i pjesëshëm moral për familjarët, dhe të gjithë janë ende në pritje të një drejtësie të cilësuar e vonuar prej tyre në këto momente. Për momentin këto janë të rejat nga kjo përkujtimore. Kristina Fidhit, falenderoj për raportimin. Por çfarë ndodhi 21 janarin e vitit 2011? Gazetari ynë Andi Bora ka rindërtuar ngjarjen dhe do të na rikujtojë se si ndodhen vrasjet. Publikimi i kësaj video i dha zjarr zemërimin të opozitës socialiste, e cila organizoi një protestë masive mëngjesin e 21 janarit të vitit 2011. Në këtë protestë ndodhën 4 vrasje politike, më të dokumentuarat në historinë e Shqipërisë, por asnjë nga këto prova nuk i kanë mjaftuar gjykatave për të vënë përpara përgjegjësisë autorët. Ne do ta rindërtojmë tani atë çfarë ndodhi 21 janarin e 9 viteve më parë. Vrullit të njerëzve që protestuan atë ditë, policia e ju përgjigj me autobotë me pompa ujë, gaz lësjellës dhe shkopin gomë. Kur po mendoj se protesta përfundoi dhe pjesa më e madhe e njerëzve ishin larguar, Garda e Republikës përdori armëzjarri me plumba luftarak. Pikërisht këtu pranë kësaj peme, stafi Top Channel kishte vendosur podiumi ku do t'i qëndronte një kamera dhe një gazetar për të transmetuar protestën e opozitës. Në këtë podium, atë ditë hipën shumë persona, mes të cilëve e Kuran Deda dhe gazetari Fatos Mamutaj. Nga dritarja përdhese e kryeministrisë,
gardisti i grupit të zjarrit, Agim Lupo, hap zjarr dhe përpasoj një plumb goditi në kokë, hekuran detën duke e vrarë në vend. Një plumb i dytë qëlloi në dorë gazetarin Fatos Mamutaj. Vrasja e dytë ndodhi përpara portës së kryeministrisë, ku u qellua Ziver Veizi. Faik Myrta ishte personi i tretë që u vra në bulevard në krah të kryesisë së Kuvendit. Ai u qellua në gjoks me plumb pistolete. Për këtë vrasje u akuzua komandanti i gardës, Ndrea Prendi. Vrasja e katërt ishte ajo Alex Nikës. Ai u qellua ndërsa ndodhej mes dy kullave në bulevard nga një plumb në distancë. Për shkak të dëmtimit të plumbit, kjo vrasje ka mbetur pa autor. 9 vite pas protestës, drejtësia nuk është vendosur dhe ata që vran nuk kanë marrë dënimin e duhur. Ja çfarë mendon njerëzit? Çfarë drejtësie u bë? Shef në drejtësi, kush a fut në burg? Nuk vjet drejtësi këtu. S'ka ato si këtu, s'ka. Ai që vrau ata 3 veta, 4 veta çfarë? Unë aty në qoshe, ju dha liria. Kush ja dha lirin? Ata që kishin drejtësinë dorë. Drejtësia duhet vish në vend qatëhere. Sa më shumë kalon koha, aq më e vogël është shpresa se për 21 janarin do të bëhet drejtësi. Për Top Channel, Andi Bora. Një tjetër ngjarje e rënd tronditi Tiranën mbrëmjen e së hënës, një i ri u ekzekutua në zonën e Astirit. 28 vjeçari Vilson Tafçiu ndodhej në një lokal, ai u thirr jashtë dhe më pas u qellua për vdekje. I riu ishte nga Dibra dhe në Tiranë kishte ardhur të hënën për varrimin e gjyshes. Më parë, ai kishte qenë i arrestuar në Francë për drogë, nga prej ishte deportuar. Një ngjarje e rëndur regjistrua mbrëmjen e së hënës në zonën e Astirit në Tiranë, ku rreth orës 20:45 minuta pranë një lokali mbeti i vrarë në një atentat Vilson Tafçiu. 28 vjeçari ishte ulur me disa persona të tjerë në lokal. Autorët e thirrën jashtë dhe ekzekutuan me plumba në zemër në rrugicën pranë lokalit, i cili më pas ndërroi jetë. Motivi i kësaj ngjarjeje mbetet ende i paqartë për grupin e timor, ndërkaq forcat e shumta të policisë rrethuan zonën në një perimetër të gjerë sigurie për të fiksuar provat që do të çojnë më pas në zbardhjen e plotë të kësaj ngjarjeje. E po ashtu, u ngritën pika të shumta kontrolli në të gjithë akset rrugore dhe po verifikohen të gjithë personat e dyshuar. Policia po ashtu ka shoqëruar për të marrë në pyetje disa dëshmitar. Vilson Tafçiu jetonte në Dibër, por kishte ardhur në Tiranë të hënën për ceremoninë mortore të gjyshes së tij. Emri Vilson Tafçiut nuk është i panjohur për policinë shqiptare. Në 7 mars të vitit 2018, ai u largua nga Shqipëria drejt Francës, ku vetëm 5 ditë më pas e arrestuan për shpërndarje të lëndë narkotike. Drejtësia franceze dënon atë me 1 vit burg, por pasi kreu 8 muaj dënim në paraburgim, në 6 nëntor të 2018-s, ai u deportua në Shqipëri. Një nga pistat e timit është edhe shkuara e tij në Francë në fushën e narkotikëve. Do të shkojmë tani në Korç. Një grup me sirian është dënuar dhe vjedhur në këtë qytet nga 4 persona. Në fakt, kjo nuk është hera e parë që emigrantët sirian bien pre e ngjarjeve të tilla, por në këto momente do të presim të lidhemi me gazetaren tonë në Korç, Dhoriela Çule, për të mësuar më shumë rreth kësaj ngjarje dhe se çfarë po bënin sirianët në Korç. Dhoriela, linja për ty. Ardi, faleminderit. Ka qenë një ngjarje e shëmtuar në fakt që nuk shënohet për herë të parë në qytetin e Korçës. Ka ndodhur pikërisht në lagjen 8, në këtë zonë të banuar, por gjithsesi 2 sirian janë dhunuar fizikisht dhe ju janë përvetësuar 3 telefona celular, 350 euro dhe çantat e tyre personale. Ndërkohë që më herët ka patur dhe rastet të tjera të shënuara në këtë qytet. Duke qenë se zona juglindore është zonë kufitare me shtetin grek, kalimet klandestine janë të... Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Pavarësisht thirrjeve të vazhdueshme të ISHP-s për të vaksinuar nga gripi, prej disa javësh në Elbasan mungojnë vaksinat. Deri tani është vaksinuar një kontingjent prej 3600 personash,
përfshirë personelin shëndetësor, por nevojat janë shumë herë më të mëdha. Për më tepër do të kemi në lidhje direkte nga Elbasani gazetaren ton Bruna Kërçyku. Bruna, përshëndetje, përse këto mungesa? Përshëndetje, ashtu si shtatë edhe ju, prej disa javësh tashmë mungojnë vaksinat kundër gripit në Elbasan, pavarësisht thirrjeve të vazhdueshme të ISHP-s që popullata të vaksinohet, e megjithse specialistët bëjnë thirrje që vaksina e gripit duhet kryhet që në muajt e parë të vjeshtës, pra tetor, nëntor, duket se edhe pse shumë e vonuar, të paktën popullata ka nevojë të vaksinohet. Dhe në një popullsi për Bashkinë e Elbasanit merret 228.000 banor, një kontingjent i parë prej 3.600 vaksinash, duket se ka qenë të fare i pamjaftueshëm, ndërkohë që sipas informacioneve që ne kemi nga Drejtoria Rajonale e Shëndetit Publik, funksionon në mënyrë të tillë që merren nevojat e popullatës nga të gjitha qendrat shëndetësore dhe më pas bëhet kërkesa pranë Institutit të Shëndetit Publik. Por nga ajo që është parë, duket se ka një neglizhencë dhe mosbesim edhe nga ana e qytetarëve, megjithse të shumt janë grupet e riskuara të cilat janë të interesuar të bëjnë vaksinën kundër gripit, tashmë që fundi janarit dhe fillimi i shkurtit shënojnë pikun e virusit. Dua t'ju kujtoj se një vit më parë Shqipëria kaloi një situatë të rënduar për shkak të virusit të gripit ku pati edhe viktima. Mirë, Bruna Kërçyku nga Elbasanit, falenderoj për këtë raportim për mungesën e vaksinave antigrip. Pluks fëmijësh me simptomat virozave të stinës paraqiten edhe në spitalin e Beratit, mjekët japin këshilla. Fluksi fëmijëve të gjitha moshave ka ardhur në rritje në repartin e pediatrisë të Spitalit Rajonal Berat, ku 3 javët e para të vitit 2020 janë shoqëruar me një shtim të madh të rasteve të fëmijëve të prekur nga virozat. Vetëm në 24 orë, numri i vizitave ka arritur në 100 dhe fëmijët më të prekur kanë qenë ata të moshave nga 0 deri në 3 vjeç. Nga dita në ditë shtohen rastet, sidomos me temperaturë të lartë, me një kollë të fortë dhe të qerë. Sa më shpejt familjarët jenë në kontakt me personelin mjekësor, aq më mirë ecën fëmia, aq më shpejt e parandalojmë të pjesë të virozës. Mjekja këshillon prindërit që t'i mbajnë fëmijët në ambiente me temperaturë konstante dhe të ajrosura, duke i dhënë sa më shumë lëngje për të pirë. Fillimisht fëmijët nuk duhet të rinë, kur shikojmë që janë shenjat e virozës, nuk duhet të jenë në komunitet, duhet të mbahen në kushtet në shtëpi, ambientet jenë të ajrosura, të mbrojtura. Duhet të marrin sa më shumë lëngje, të ndjekin dhe të monitorojnë temperaturën, dhe nëse shikojnë që fëmia nuk ka përmirësim, të jetë gjithmonë në kontakt me mjekun e familjes ose me mjekun pediatër. Në Sanxhak të Lezhës jeton një familje që rrezikohet nga kulmi që ka mbi krye. Jeta në barak vështirësohet kur bie shi dhe proi që kalon afër banesës vërshon gjithçka. Mark Malci, së bashku me bashkëshorten e tij Lulen, jetojnë prej shumë vitesh në një barake në fshatin Sanxhak të Kurbinit. Pa kushte minimale për të jetuar, Marku, 83 vjeçar, tregon se sa të vështirë ka të qëndrojë në një strej që mund të bjerë nga momenti në moment. Vështirë, sa nuk di me të shpreh. Ai vështirë. Ne po nuk kesh të bësh. Parat nga pensioni i tij janë të vetme të ardhurat të kësaj familje që nuk u dalin as për të bler ilaçet e 2 të moshuarve. Ta na kam në 176.000 lekë që marë pension. Asë gjatë tjetër. Gurën pa pension. Lula, e zonja e kësaj shtëpie, tregon se nuk ka patur asnjëherë as lavatriçe e as frigorifer. Nuk kena si lloj kushti këtu. Unë se di se si lavatriçe. Sa herë që bie shi, i gjithu i përroi që rrjedh pranë banesës së tyre, futet brenda. Tërmeti 26 nëntorit, gjithashtu, u dha një goditje mjaft të madhe. Na mulon ujti sa herë beshi që fërhetaj prejnë e na mulon ujti. Edhe tërmeti po, kjo kasollja ka 50 vjetë qaba. Në mëshirën e natyrës dhe pa ndihmë të moshuarit kërkojnë që të paktën dikush të ushtri dorën për ndihmë. Faza e parë e procesit të fiskalizimit ka nisur dhe bizneset e raportojnë xhiron ditore në kohë reale. Në shtator të këtij viti do të nisë faza e parë e procesit të fiskalizimit dhe ligjesh publikuar në fletoren zyrtare. Sistemi i sotëm i kasave fiskale do të ndryshojë. Aktualisht bizneset e raportojnë xhiron e tyre në tatime vetëm një herë në ditë, kur mbyllin aktivitetin dhe shtypin kasën për të transmetuar xhiron ditore. Por me programin e ri që do të instalohet, çdo kupon që pritet do të transmetohet në kohë reale në serverin e tatimeve.
Fillimisht fiskalizimi do të nisë në 1 shtator me bizneset e mëdha me xhiro mbi 8 milion lek në vit. Në janar të 2021 do të përfshihen edhe subjektet e tjera, kurse për transaksionet pa para në dorë mes tatim paguesve, efektet e këtij ligji fillojnë në 1 korrik të vitit të ardhshëm. Gjithsesi, sistemi i ri i kasave mund të fillojë të zbatohet me dëshirë nga bizneset që nga prilli këtij viti. Instalimi i programit të ri do të ketë dhe një kostë shtesë për biznesin, që sipas Ministrisë së Financave do të jetë minimale dhe nuk e kalon shifrën 5.000 lek. Por bizneset, sidomos ato të vegjël, janë ankuar se rritja e kostove është e lartë dhe llogaritet në rreth 1.300 euro për çdo subjekt, ndërsa përdorimi i sistemit është i vështirë pasi kërkon njohuri kompjuterike. Në qytetin e Lushnjës po zhvillohen sot ceremoni për 100 vjetorin e Kongresit që vendosi bazat e parlamentarizmit shqiptar. U kremtua 100 vjetorin mbajtjes së Kongresit të Lushnjës në një atmosferë festive. Ky kongres vendosi bazat e shtetit shqiptar të sapo krijuar dhe është me rëndësi historike për parlamentarizmin. Rrallë gjendet histori, një shtëpi me kaq kontribute në historinë e një vendi. Shteti i shqiptarëve deri në shpalljen e pavarësisë ishte qenë një planet i largët për shqiptarët. Por edhe pas shpalljes së pavarësisë, shteti ynë rrezikonte të zhdukej e bashkë me të edhe Shqipëria. Ky rrezik u shmang pikërisht nga qartësia, nga zgjuarësia dhe nga vendosmëria e tërmëria të dhjetarëve që mblodhen Kongresin pikërisht në këtë shtëpi. Për këtë ditë është organizuar dhe një ekspozit në Lushnjë me fotot e Kongresit dhe fakte lidhur me këtë ngjarje historike. Jam munduar që të sjell një risi ekspozimi i cili nuk del nga karakteri i ekspozitës ose i shtëpisë vetë, e cila ka një aspekt tradicional, por duke sjell një çastje pak më moderne dhe më të pastër për të nxjerrë pa vetë vlerat historike të ekspozitës. Veç festimeve për këtë ditë pati dhe reagime nga përfaqësues të familjeve të delegatëve, duke akuzuar qeverinë se po bën një show dhe nuk po jep merita që i takon kësaj ngjarje të madhe historike. Unë jam irrituar sepse e vjet ne kemi lënë me deputetët e qarkut Fierit, me kryetarin e kuvendit që është edhe deputet i qarkut Fierit, që 100 vjetorin Kongresi i Lushnjës do të bëhesh jo vetëm festë kombëtare, por të gjithë këta burra që kanë themeluar Shqipërinë 1920 duhet të meritonin minimumin deri kombit. Dhe të gjitha këto asnjë gjë nuk është realizuar. Arritja e marrëveshjes për rikthimin e fluturimeve mes Prishtinës dhe Beogradit ka entuziazmuar edhe presidentin amerikan Donald Trump. Ai e quan atë një triumf të diplomacisë amerikane. Presidenti amerikan Donald Trump ka reaguar personalisht pas arritjes së marrëveshjes për kthimin e linjës së fluturimeve mes Kosovës dhe Serbisë. Një hap të tillë i cili duket sikur i zbut pak akujt mes të dy shteteve procesi negociatave për të cilët ka ngecur prej kohësh në vend numra. Presidenti amerikan ja atribuoi administratës që udhëheq. Të gjithë thanë se nuk mund të bëhet, por për herë të parë në një gjenerat do të ketë fluturime direkte me Serbisë dhe Kosovës. Një tjetër fitore, dhe kjo fal ambasadorit Robert O'Brien dhe ambasadorit Richard Grenell, ka shkruar Trump në Twitter. Me ndërhyrjen e Shteteve të Bashkuara të hënën u nënshkrua në Berlin dokumenti i dakordësimit mes Lufthansës dhe qeverive serbe dhe kosovare për një linjë ajrore të drejtpërdrejt Prishtinë-Beograd. Edhe pse ky është një dokument fillestar, ai shihet si hapi i parë drejt normalizimit të marrëdhënieve në fushën e qarkullimit ajror me Serbisë dhe Kosovës. Ceremonia u zhvillua në prani të medias në mjediset e ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Berlin. Ne duam të anashkalojmë çështjet politike dhe të përqendrohemi te zhvillimi ekonomik. Kjo është ajo që e karakterizon administratën e Trumpit, shpjegoi Grenell. Ai shtoi se ka qenë dëshirë e komunitetit të biznesit në Serbi dhe në Kosovë që të normalizohen strukturat tregtare, çka nuk mund të bëhej pa pasur një linjë të drejtpërdrejtë ajrore. Një linjë e tillë direkte nuk ka ekzistuar mes dy vendeve për 21 vjet. Ne do të lidhemi tani me gazetaren Alberta Hashani, e cila ndodhet në aeroportin e Prishtinës dhe do të na sqarojë detajet që dihen deri më tani për jetësimin e kësaj marrëveshje. Alberta, të përshëndes, si do të zbatohet konkretisht kjo marrëveshje dhe çfarë do të thotë kjo për Kosovën? Përshëndetje Ardi.
Nënshkrimi i kësaj marrëveshje është pritur mjaft mirë edhe në Prishtinë, po konsiderohet një hap jo vetëm drejt normalizimit të marrëdhënieve mes dy shteteve, Kosovë-Serbi, por edhe po konsiderohet po edhe një hap drejt nënshkrimit apo arritjes së marrëveshjes finale mes dy vendeve. Nga ajo çfarë kemi parë nga kjo marrëveshje që është nënshkruar dje mes përfaqësuesve të dy shteteve në Berlin, është se gjithçka do të koordinohet në mes agjencioneve të aviacionit civil të dy shtete dhe nën menaxhimin e KFOR-it, me qenë se hapësira ajrore e Kosovës që nga viti 1999 menaxhohet nga KFOR-i. Po ashtu është thënë se në këtë marrëveshje është nënshkruar që lëvizja e njerëzve po ashtu e mallrave do të bëhet duke u bazuar në marrëveshjen e nënshkruar nga Prishtina dhe Beogradi në vitin 2013 me ndërmjetësimin pra të Bashkimit Evropian. Sipas kësaj marrëveshje të nënshkruar në 2013, qytetarët e Kosovës lëvizin drejt Serbisë me mjete të identifikimit siç është letër njoftimi dhe jo pasaporta. Kjo për shkak që autoritetet e Serbisë nuk e njohin Kosovën shtet dhe në bazë të kësaj pra ata duhet të lëvizin me letër njoftim për shkak që pasaporta pra mban simbolet të Kosovës, hartën dhe e njeh Kosovën pra thuhet që është republik, andaj refuzohet nga Serbia. Po ashtu njëjtë do të bëhet edhe qarkullimi i mallrave bazuar në këtë marrëveshje. Gjithçka pra do të bëhet në koordinimin në mes të dy agjencioneve pra të aviacionit civil, nuk do të ketë taksa apo diçka shtesë. Pra gjithçka do të jetë dhe do të funksionojë sikur me vendet e tjera. Se kur do të nis funksionimi i kësaj linje, pritet të shihet për shkak që kompania gjermane fillimisht duhet të aplikojë tek Agjencia e Kosovës për licencim, në mënyrë pra që ekspertët të caktojnë një linjë apo rrugë të re ajrore për lëvizjen e kësaj kompanie dhe pritet të shihet megjithëse ka vullnet nga ana e Agjencisë së Aviacionit, pritet të shihet se brenda çfarë afati mund të përfundojë pra marrja e lejes dhe rregullimi të gjitha dokumentacioneve të nevojshme dhe ka një rëndësi mjaft të madhe për Kosovën për shkak që ky po konsiderohet edhe një hap drejt nga vetë pra drejtori i agjencionit, po konsiderohet një hap i normalizimit të pjesshëm të hapësirës ajrore për shkak se Kosova deri tani ka pasur një linjë vetëm me Shkupin dhe kjo sipas zotit Berishës pra do të nisë edhe me vendet e tjera të shteteve fqinj pra të Kosovës dhe jo vetëm me Serbinë. Alberta Ashanit, falenderoj për informacionet e drejt për drejta. Mbetemi me informacionet tona në Kosovë. Qytetarët e Prishtinës janë të shqetësuar për ajrin e ndotur dhe thonë se jeta e përditshme po bëhet edhe më e vështirë për ta. Prishtina prej ditësh është mbuluar nga smogu. Ajri i ndotur që është një përzierje e tymit, pluhurit dhe hirit, ka madje edhe një erë të rëndë që po u arrëndon frymëmarrjen qytetarëve. Komunikacioni është aq i dendur, aq i ndotur që edhe organet e lonë me qëllim me ndot Prishtinën. Po kryetari komunës pak duhet, që shka premtu nuk i realizoj, 6-7 vjetë, kur gjë s'ka punue. Fajtor është në përgjithësi ka i shëshnia, që së ndërber kur gjomë, për kunda zi veçpret, për i shile më ardhë diçka. Po duhet me ndezën diçka, mund zendimnit, veç rrezik është mjaftë, po duhet më rujtën, që nësë kom guzof me dalë që 3 ditë iqë, e mjekëll edhe jam pe asën s'pak rrezike, po duhet më rujtë, qa kena me vo. Ekspertët paralajmërojnë se nëse nuk merren masa urgjente, situata do të ketë pasoja negative tek shëndeti, si dhe do të rrisë vdekshmërinë nga të gjitha shkaqet, sidomos nga sëmundjet kardiovaskulare dhe respiratore. Marrëveshja e Prespës kërcënohet nga opozita në Maqedoninë e Veriut, këtë e mendon ish kryeministri Zaev, ndërkohë që tema ka zënë vend të fortë në debatet e fushatës elektorale. Ish kryeministri Maqedonas Zoran Zaev ka akuzuar liderin e opozitës Hristian Mickovski se po rrezikon stabilitetin dhe të ardhmen euroatlantike të vendit me kërcënimet për anullimin e marrëveshjes së Prespës nëse fiton zgjedhjet parlamentare në 12 prill. Zaev u shpreh në Shkup se anullimi i marrëveshjes së emrit me Greqinë do ta kthente Maqedoninë e Veriut 25 vjet prapa. A është e vetëdijshme VMRO DPMNE-ja për atë që do të ndodhte nëse anullohet marrëveshja e Prespës? Rrëzimi i saj do të thotë të humbasësh antarësimin në NATO, të humbasësh perspektivën e BE-s, të humbasësh miliarda euro investime. Pa marrëveshjen e Prespës, ne nuk do ta kemi më mbështetjen e partnerëve tanë strategjik.
Do të kemi bllokadat e reja nga Greqia dhe do të kemi paqëndrueshmëri të brendshme e rreziqe për konflikte, ka theksuar kryetari i Lidhjes Social-Demokrate. Zaevi bëri thirrje Mickoskit dhe VMRO DPMNE-s që të ndalojë me tezat e rrezikshme dhe manipuluese për rrëzimin ose ndryshimin e marrëveshjes. Nëse nuk ka një marrëveshje të prespës, nuk do të ketë të ardhme, tha ai, i bindur se opozita nuk do të arrijë të fitojë në zgjedhjet e 12 prillit. Në Kinë janë regjistruar 4 viktima nga virusi i ri, ndërkohë që një rast është regjistruar edhe në Australi. Ka shkuar në 4 numri të vdekurve nga virusi i organeve të frymarrjes në Kinë. Viktima e fundit e tij, një 89 vjeçar, jetonte në Wuhan, rajoni i cili është në qendër të epidemisë. Më shumë se 200 raste janë raportuar në qytetet kryesore të vendit, duke përfshirë dhe Pekinin e Shangajin. Organizata Botërore e Shëndetësisë po diskuton mundësinë që të shpallë emergjencën ndërkombëtare publike për shëndetin, ashtu siç bëri dhe me gripin e derrit dhe ebolën. Vetëm një ditë më parë u konfirmua se virusi shumë i ngjashëm me SARS-in përcillet nga njeriu tek njeriu. Në Wuhan, të paktën 15 punonjës mjekësor u infektuan në këtë mënyrë dhe njëri prej tyre është në gjendje kritike, që të gjithë ata po mbahen në izolim. Infektimi i tyre nga pacientët tregon se virusi transmetohet më lehtë se sa mendohej më parë. Raste të sëmundjes janë regjistruar dhe në Tajland, Japoni e Korenë e Jugut. Australia njoftoi se do të fillojë kontrollin e pasagjerëve, ndërsa Italia e ka nisur tashmë. Mundësia e përhapjes së virusit në Bashkimin Evropian është e ulët, por nuk mund të përjashtohet, deklaroi Ministria e Shëndetësisë në Rom. Në aeroportin e Fiumiqinos po merren masa për të kontrolluar sidomos rastet e mundshme të dyshuara gjatë fluturimeve nga metropoli kinez i Wuhanit, ku u shfaq më së pari virusi. Një arratësie spektakolare është realizuar në një burg në Paraguay, ku të burgosurit kanë ngërmuar një tunel për të dalë. Gati 80 të burgosur shumë të rrezikshëm kanë arritur të arratisen nga një burg në Paraguay, pasi kaluan një javë të tëra duke gërmuar fshehurazi një tunel, i cili të siguronte shpëtimin. Shumë prej të dënuarve të larguar në këtë mënyrë janë pjesëtarë të një bande braziliane të trafikut të armëve dhe drogës. Zëdhënësja e policisë Elena Andrada deklaroi se efektivët më të zotë ishin dërguar menjëherë në kufi në përpjekje për të kapur të burgosurit. Burgu i kthyer në skenën e arratisjes spektakolare ndodhet në qytetin kufitar Pedro Juan Calabero. 40 prej të arratisurve janë brazilian dhe 36 paraguajan, sqaruan autoritetet vendase. Ka dyshime të forta se në skemën e largimit të tyre mund të jenë përfshirë edhe zyrtarë të korruptuar. Mes të burgosurve që u larguan janë dhe disa individ që sipas Andradas kanë marrë pjesë në masakrën që ndodhi qershorin e vitit të kaluar në burgun e San Pedros. Zëdhënësja sqaroi se tuneli që ata kanë gërmuar ishte si ata që shohin në filma, i kompletuar dhe me ndriçim të brendshëm. Brazili ndërkohë ka forcuar ndjeshëm sigurinë në zonën kufitare ku ndodhi ngjarja. Ministri i Drejtësisë Sergio Moro u zotua se nëse të burgosurit kthehen në Brazil, atje do t'i pres sipas tij një bilet vetëm shkuarje për në burgun federal. Shkencëtarët po provojnë të prodhojnë oksigjen nga pluri i hënës. Edhe pse hëna vet nuk ka atmosferë, ajo ka shumë oksigjen të përzier me plurin e sipërfaqes së saj në formë oksidesh. Vitin e kaluar, shkencëtarët realizuan një studim se si mund të nxirrej oksigjenin nga ky plur, dhe tani Agjencia Europiane e Hapësirës ka hapur fabrikën e saj në Holand për ta tentuar një gjë të tillë në realitet. Nxirja e oksigjenit nga pluri i hënës mund të lejojë astronautët në të ardhmen të marrin frymëlirisht atje, e mbase dhe t'i hap rrugën krijimit të kolonive e vendosjes së bazave afatgjat në satelitin e vetëm natyror të tokës. Fabrika holandeze përdor teknikën e njohur si elektroliza e kripës së shkrir. Nxehet klorid kaliumi në 950 gradë Celsius, pastaj lëshohet rrymë elektrike që shkëput oksigjenin dhe bën që kripa të lëviz drejt një anode ku mund të hiqet lehtësisht. Të jesh në gjendje të marrësh oksigjen nga burimet e gjetura në hënë, do të ishte padyshim e dobishme për kolonitë të ardhshme hënore, si për frymarrjen ashtu dhe për prodhimin e karburantit të raketave, thotë Beth Lomax nga Universiteti i Glasgow. Metoda për lëshimin e oksigjenit fillimisht u krijuar nga një firmë tregtare në Britaninë e Madhe, e cila përqendrohet në shndrimin e pluhurit në lidhjet metalike për prodhim. Italia po përkujton 100 vjetorin e lindjes gjeniut kinematografisë Federico Fellini. 100 vjetorin e lindjes së gjeniut kinematografisë Federico Fellini, qyteti i lindjes së tij, Rimini, kremtoi me tortën e preferuar të regjisorit të famshëm italian, zupa ingleze. Një show akrobatësh shoqëroi prerjen e saj, duke dhënë kremtimit veçantë nota hareje. Fituesi i numrit rekord të 4 çmimeve Oscar për filmat në gjuhë të huaj,
e revolucionarizoi kineman me krijimet e tij përgjatë një karriere të shtrirë në pothuaj gjysmë shekulli. Dhjetra ceremoni po organizohen këtë vit në Itali e nëpër botë për të kremtuar figurën e njërit prej kinastëve më të mëdhenj të gjitha kohërave. Shumë e kujtojmë për La Dolce Vita, që ashtu si pjesa dërmuese e filmave të tij u xhirua në studion 5 të Cinecittàs, në periferi të Romës. Por kryevepra e vërtet konsiderohet Amarcord, një komedi gjysmë autobiografike me një djalë adoleshent që rritet në Italinë fashiste të viteve 30, pikërisht në Rimini, ku ai lindi 20 janarin e vitit 1920. Qyteti po e shënon veç të tjerash 100 vjetorin e Fellinit dhe me një ekspozitë të veçantë, e do të hap një muze kushtuar regjisorit që ndroi jetë në vitin 1993. Rimini është kudo në kineman e Fellinit, peizazhet rurale që ai paraqet janë imazhet e fshatrave të Riminit, dhe deti i Fellinit është deti i këtij qyteti, tha Marco Leonetti që ka ndihmuar në organizimin e ekspozitës. Kjo e fundit përfshin edhe kostumet më spektakolare nga filmat e tij, ndërsa synon ta zhys më shumë fines vizitorin në botën e regjisorit të madh. Këto ishin lajmet e mesditës nderuar shikues. Shqipëria Live vjen pas pak në ekranin e Top Channel. Mirupafshim.